kjerë me porosina ka pas kushtu 213 euro. Emisionin Drive Zone këtë shtun e filloi me garën Enduro me shteg 25 km e cila u mbajt në qytetin e Shtimës. Kush doli fitues dhe si shkoi kjo garë e kuptoni përmes storjes. Në Auto Review ju sjellim kryeveprën japoneze me 3 cilindra, një vetur të jetë e veçantë. Për këto dhe storje të tjera, na ndeqni të shtunën nga ora 17. Drive Zone.